Wallahi, thot, krejt kanë me hynë xhenet, veç ata që nuk dojnë. Thot, ja Rasulullah, veç ata që nuk dojnë. Jemi sprovu nga disa njerëz që mendojnë se Allahu i ka udhëzu vetëm ata. Jemi sprovu me disa njerëz që mendojnë se Allahu i ka sprovu veç ata. Tjerët nuk meritojnë me hynë xhami, tjerët nuk e meritojnë dynjan, tjerët nuk e meritojnë xhenetin, veç na. Muhammed Mustafaja ka thonë, Allahume salli ala Muhammed. Wallahi nuk ka nevojë as me komentu kur gjojq. Veç fjalët e Zotit dhe të profetit me i servuan. S'ka nevojë me komentu hiç. Wallahi, thot, krejt kanë me hynë xhenet, veç ata që nuk dojnë. Thot, ja Rasulullah, veç ata që nuk dojnë. Thot, kërkush nuk ka me hynë xhenet, veç me punën e vet, po veç me rahmetin e Zotit xhalleshanu. As te, ja Rasulullah, as one i thot, si profeti Zotit, nuk ka me hynë xhenet veç me punën time. Mirë, po me rahmetin e Zotit.